qati Gurrakot si komunësi Stogut saksisht nga vendi ku familja e kryetarit Ilir Ferati ka hapur dyert për të pame, shka ke një rasti tragjik që u ndodhi një ditë më parë. Vëllai i tij Triumf Ferati, 31 vjeçar, u gjet pashanja jetë tek varri i babait të tij. Policia në vendin e ngjarjes ka gjetur një armë zjarri me 11 pishek dhe një gëzhol. Përkundër qytetarëve të shumt që po vinë për ta ngushëlluar familjen, ngushëllime përmes rrjeteve sociale u kanë shprehur edhe krerët institucional, kryeministri Albin Kurti, presidenca, kryeparlamentari Glauk Kunjusa e po ashtu edhe Lidhja Demokratike e Kosovës. Trupi pajet i viktimës është dërguar për obduksion në Institutin e Mjekësisë Ligjore, derisa varrimi i ndjerit pritet të bëhet ditën e nesërme në ora 14 këtu në varrezat e fshatit Gurrakot të komunës së Isovut. Mirëndrita, faleminderit shumë për këtë paraqitje të drejtpërdrejtë nga Istoku, ndërkohë që tani shkojmë në...